Taulant Balla për qokë Rakip Sulin Kamës, aksion! E vini vini da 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 Taulant Balla ne ke da e ke bërë miku jonë e ke parasysh është e ke bërë atë se vetëm ti ti vini pe dhe siç ka thënë shkrimtari i famshëm ti vini ti Taulantin e sotëm po ti se le për nesër ki gjë pe i gjë këtillë po thënë si Ti edhe shumë të nderuam të respektuam dum të dashur faleminderit të lënë veç i keni sepse e ke parasysh ti Jo, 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 do ja ke ke vidi vidi vidi. Vidi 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 vidi. Ha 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 do bëj këtë vidi këtë bëj. Këtë vidi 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 vidi. Ti do je se bëj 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 se nuk është. Rama ik. Qysh thanë ekipja, besoj se ishte i qartë edhe nuk kam ça shtoj ma shumë. Jam dakord me të gjitha që tha, vetëm që me kujdes, me qetësi, me dashuri, siç ka pas thanë edhe Ilir Meta, atje ku është nejse. Gjithsesi, faleminderit edhe ju uroj të mirat edhe rroftë diaspora. Se jeni ju pa jemi ne. Se po të mos kishin hik për shembull që hikin ata jashtë shtetit, s'do kishte diasporë, në unë se ke parasysh s'do ekzistonte as Ministria e Diasporës e këto gjanat, po nejse. Kështu do me thanë. Faleminderit që keni ardhur që të gjithë, ju du shumë. Faleminderit. Ti them dhe unë nja dy tre fjalë si ministri i infrastrukturës që jam, se tash Jo, s'ka problem, jo, s'ka. Aha, e mirë. Stop.